Socialistët nuk kanë dërmend të shkurtojnë me asnjë ditë mandatin e tyre. Kërkesa e PD-s për një qeveri kujdestare 100 ditësh e para ditës së votimit për sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste nuk merret në konsideratë. Nuk ka për të pasur dhe nuk duhet të ketë kurrësi më marrëveshje të cilat ndajnë pushtet apo krijojnë qeveri të cilat nuk burojnë nga vullneti i popullit. Përveç se nuk do të ketë qeveri kujdestare, nuk do të ketë as zëvendësues se Ardi Veliu si drejtori i policisë së shtetit, por a do të pranohet kalimi për kompetencë në SPAK-i, hetimit për korrupsionin zgjedhor, Taulan Balla përgjigjet prerë në intervistën për Radio CNN. Çështjet e karakterit politik, besoj që bijem gjithë dakord, kemi sy mjaftueshmërisht mirë dhe vesh po aq dëgjues për të parë se nuk ka qenë pjesë e le themi e institucionalizimit të këtij dialogu konstruktiv dhe pozitiv me opozitën jashtëparlamentare dhe këtë brenda parlamentit për diskutuar çështjet e këtij karakteri. Presionin të Lulzimbashës nga Kuksi që kjo qeveri t'i hap rrugë kërkesave të opozitës së bashkuar ose do të largohet me forcë, Balla i përgjigjet me një këshill për kreun e PD-s. Do të largojmë zoti Rama me forcë. Kush ka thënë këtë? Zoti Basha. A zoti Basha pas ka thënë këtë? Atëherë shkoni pyesni zotin Basha. Ndërkohë që përgjigjja ime është shumë e thjeshtë. Zoti Basha duhet të përdor këto muaj, 14 muaj deri në zgjedhjet e ardhshme si mundësi e mirë për të ringjallur Partinë Demokratike dhe për të konkuruar në zgjedhjet e ardhshme parlamentare.